për gjimi pa liqëm i kryer nga Samir Tahiri. Me djenin e Edi Ramës është një krim i rëndë shtetëror, pesha e cilit dritet. Se pajisja e përgjimit është futur në mënyrë të paligjshme, është përdorur në mënyrë të paligjshme, pa djenin dhe pa autorizimin e prokurorit përgjithshëm. Kjo është shkelje brutale e ligjit dhe e kushtetutës. Është pranuar, mohuar e sërish pranuar nga Ministri i Brendshëm dhe Drejtori i Policisë Shtetit, të cilët janë kapur në deklarime kontradiktore, të dalin para ligjit, porositësit, kush e solli, kush e përdori, kë përgjuan. Partia Demokratike i bën thirrje prokurorisë të tregojë vendosmëri e të mos lejojë pengimin e këtij hetimi.